Prej vjetësh se nuk kanë gjithë këto të dy tash. Është. Se e kam pa që janë kështu të pa aktivizum fare, a kupton tash i po më gjithën këto të dy tash është. S'u merr me ta. I ma nona, jo tre, po tetë. Ester, kujdes mikrofon. Erandi. O, Erandi. Shi, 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 shi. Lirë. Qu pra aktivizoj e herë. Qu. Ata du të më mbledh plerat. Qu. Pse? Ku janë plerat? Qeset e zeza. Po. Po s'kan ku hedhin ato. Po. Qe u qumë. Gati. Lutem. Ta marroj këtë e çove. Qysh ta marrë i basta, fije ma shpejt mos baj. Hajde. E të aktivizohem pak të ajo. O, kom të jenë të më dhimë, alo pi djeshit. Alo pi djeshit jenë të më dhimë, kom. Pse? Po, që kom nga dru shpejt. Hej, jo, për geshta, di çka zbulova. Ha? Jo. Ha, edhe ty, ha? S'kam. Po, ha? S'kam. Qa si, arom? Jo, a di çka, i kom qizmet e mia. Qa ke? Këtë aroma e qizmeve. Se i kom vesh para dy javë dite i kom la, i kom la si që tash edhe s'di kush e kon kryefermera, kryefermeri i thash a bën mas dite thash me nejt në shpi. Edhe me nene bile diskutova. Tha po, rri të një agaj në e qenë një sfidë, mu dasht me i vesh ato. E i vesha era të merë. Tash i vesha një par qizme tjera, shkova të lopt, u ktheva, pik era, as kom vas aty. Qizmet. Këtë qizmet. Po, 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 nuk shtu. Po në rast se, po me gjitha të do ta bësh. Po, jo, të me po. Ta bëj edhe unë. Gjithë Ti jetë, pse jo, se nuk kushton asgjë. Jo, më do të me bo, valla. Po unë e kom bo pra të nëzi sa arë që të gisht. Figurë është agja, është agja em për sy të ballit, ai ka gjetë, domethënë, Ilaç. Tha, tha domethënë, do më bo, do mi bo operacion, tha, kupton, se s'ka, nuk kishte nej metodë tjetër. Kështu të problemet e gishtave. Unë e kom. Edhe i tha një mjek popullor, tha, bane kështu, tha. Pa, pa. Edhe dhe Për një javë, ka bo rresht. Edhe ju ka largu. Asnjëherë mo. Ja, unë e kom bo një 3-4 herë operacion. E së mjeki më thojke, e bëjsh operacion, po mu qkap ke operacione. E po menoj e kejp një, mu qkap ke. Mbi ke mishi, apet në tokë. Më duket në karamush edhe. Po, e, kjo jotja pi qkafit është, a be dim? Hmm? A e dim pi qkafit është, ajo? E imja? Po. Se unë e kruj. E, ja unë e kom pi pucave të ngushta. No. Po unë e kom edhe ashtin e demtum të gishtit vogël. Se unë e veç me bo me prek pak mu, jo ajo, kopuja. Po me bo me prek ashtin. Se kam kamën, vëlla, a shef gungën tu. Mm, po ti dush me bo operacion gishtin e madh. A qoshin? E ka daja, e kanë mama, e ka. Po. Kam gjenetik nga daja. Po, ama shumica e bojnë operacion. S'kam dhimbje, s'kam asgjë. E më pusa të pengon? Gojë Limeri ato të lutem. Tash e ndërë. Nëse të pengon që jem të fol me kolegën jo, po, tënë, mund është më qu, mos baj gare që tash. Ndo mirë, gjyshe me ka pas, edhe ajo gjenetike, po ajo ka pas shumë problem, se e këpuca me majë s'ka mujtë kur me vesh. Kur, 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 kur heq. E tash ti e ka shumë rregull, po apet ju ka bo. Ky është asht kërc. Apet ma ka bo, qyre tash jam nervozu, a ke pate? Ja. Qyre njoni për mas, ma ka i ba, ma ka bo, e qyre... E, shkova, shkova. S'ka vetëm prekësh. Basta, a e morë krejta? Po. Shoku, që shokon e jo? Armiku i fakirit... Shko, shko se janë dy, o ti, armiku. Po, e delirit. Shko aty se janë dy. Jo, se dy aty ka marrë ai. O vlla, shko se janë dy qese po them, Ku janë plot, brenda. I mori dy atë tha i mora. Shko kontrolloje. Jo, më çfarë kontrollimi ti? E mirë, vej dy të reja pra. Ti do më mua atje? Le, mos baj. Vej dy qese të zeza. Jo, më çfarë? O ti a ha shqip ti më? Unë ha buk. A, prit se harrova se ti e do. Ylli shko urgjent brenda dhe vej dy qese të zeza tani. Jo, se kjo është shumë serioze. Ylli, mrena, shpejt! Hajde. Hajde thuje që ato, që shkoj që atë dushki. Ka pe qesh. Ama jo me qeshme. Hajde, që s'po të këqyre. Sa të më shiu mërë për shpje vepi. Për sytë bazë këtë mi. Ylli shko tashi brenda urgjent dhe vej dy qese. Dy qese të zeza tani. Meni, ha. Hec. Pëlqen t'jeti në nënshtru. Hmm? I pëlqen t'jeti në nënshtru, më Po. Madon. Sa kam shiju këtë shoqërimin e me rëpër shpije davu se di. T'jetosh pas basi puna, ti ti bajnë gjithë puna, o të në qosh ti gjesh gati. U lodha pak të e bë këtë kafe me të thonë drejtën, po me gjitha te, s'kushton gjë se do flejë pastaj. A gjove çfarë teksti i bana basës, se gjove e bukur. Po. Nice. Basta i vogël ka menje i vogël. Adoleshent i vonuar, kopje shëmtuar, ja, gënxat. E ndena tha tani ti dhe i tha Andreas ti dhe Andueli jeni kopje formateve tjera, i tha jeni fals, jeni kështu. Na tha ne, I tha Andreas pra jeni kopje formateve tjera. Ju shani, ofendoni. pse se erdhe, pse erdhe, thu, pse nuk iku diku tjetër, por erdhe ke ne thu kur erdhe. Hmm? Që jena kopje. E cilë format, s'ka pas format kurrë. S'merrem fare unë, shio jetën, a disha jetë bukur kam njërë të jo. E sërë, as rrjete sociale s'jam aktiv, as në kështu, nuk më interesojnë fare. Kështu nën me në frega iq. Asnjëherë në më një mestri, e? Bravo, unë estri. Bravo, Nestri. Edhe po t'je. Mirë me vjerrë, mirë me burrën. Lafi mirë. Nice, nice. Ardhot. Qa dëshë me thonë me këtë tash? Shkon kartjolës. Po për qa dëshë me thonë? Për hader që na thot vjerra, thot e kam nusë si për në verë. Se di me pëdha për të mm? Po i kemi mirë me gjithë, ne? Unë jo. Ke gabim. Ups. Ata që se ke mirë s'qenë peshë. Si? Allahu kërdias. Adi njerë fleto. Ata që se ke mirë çfarë? Nuk qojnë peshë. Tjetër gja kur nuk të dënë njështë, tjetër gja kur nuk të dënë shumë. Dëshë. Tregon shumë kjo, kupton? Po luajmë, po të. E keni mush vaskën, halo? Me qa? Po, më të la për ditë. Hë? A ste? S'lejohet me bazë, do të jetë kër fermerë. Sa nice, dau. Do të marrë dhe një gjithë me loni tonë, faqe, edhe shëpi. Po. Pra zërë, kur t'i fusër ata për manzirit, thot? S'do qef. Nëse s'do qef, nice. Ja, brazer, ja, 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 se kam këtu se të ta vendosum. Po një sekond sa të lë këto, ja, gjonat këtu të dore. Për hader që na po të vjera, e kom nusen si për në Ty dua, ty dua, ty dua. A na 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 na. Ujë në marova, bre. Ylli, ka bateri nga? E cila? E mesit, po. Po e ki aty. Ja ke vu? Ja. E ki të... Ngom, këqyr mu. Mm. Televizori. Mhm. Po. Televizorin e ngjitën dollapi aty, e ngren dollapin e kin ta. Okej. Tam, do tham rrigu me po film. O Rik! Duket është tu pushu. Cause you know baby I adore Po mirë që ato tindës me këty të vene. I adore you. Që login, Ka herë ta hek mallin e makinës. Kush? Se më qenë t'i bërë karrocë, por... O, Andrea, mos u konë mirë me hek ato tindës mas dite se mos lagen ato mjetet. Ha? Ato mjetet mrapa mos lagen. S'ka mjete, aty ka thjesht fuqi. Fal, si the? Po e bëjmë, e Shilte? bëjmë. Po. Po për qa? Po edhe ato lagen. Kot. Pse qërtë? Ma që da, do të me edhe me dhonë llogari pse qesht njeriu, pse i lumtur. Pa shyqyr. Jo, më pse që ka kjo? Je krye fermere, po mund mund të kërkosh. Aga, lutem. Për hatër që na thot vjera, e kam nusen si pranvera, nusen e kam si drita, nuk ka goja sllap nuk e ka, pa kalu ala mirë hapat, dardha pasa bishtin e mrapa, se e pasa jeta këto, veç mos traf se s'ke qi bo. O mirë me vjerën e mirë me burri. Qa ke, s'po ngacmoj ty? Po më ngacmove Llafi mu. mirë moj zbut dhe gurin. Disa po më lëviz qerpiku. Qa the, qa the ati po qa? Edhe po më ngacmove mu, thash, e disa po më lëviz qerpiku. Si knaqet e, e lushnjari, lushnjari lumtur. Duket sikur po tallet kalama. Po si e qoj atë më dagur? Hmm? Si e qoj atë të hekurit? Po qohet e. E cila ajo që e prin barin? A. Po qohet ne. Ki aty 5 cm, heket nalt krejt. Në shumë tokë, vare. Po thotë që të futet në disa vende, a kupton, ngrihet ajo, pastaj ku të presësh barin e Ah, sa cute. Sa kam bëhet shot mram, tak tak tek lëvizje. Kur dole do bësh një vizitë? Për çfarë? Ta shohësh në këndej kokën. S'ke kap këta, le Bum! Oh! Mos të është qarë ty, se mua. Po, ja, si, një herë nuk i di. Me thonë që më ki gjuj herë më kokë, edhe më thonë, po, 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 qarë forcit ki, tonë kohës ki gjuj ke dora të kama. Edhe dora që të ishe qapora unë, sës. Me gjitha të, U, ka prime sot. Shit. Oh, shit. Oh, shit. Oh, shit. Pra Big Boss në atë muhabet. Ë? Pra Big Boss në atë muhabet. A ishëm Plevica Arena djeti? Dje. Darë. Po ka fut Big Mama me të. Fol me rondin është. Fol me rondin. Nëse rondi e ka thy keq fare, do të bëhet dialog më rëmë. Kështu, si më se të folu tani me ty? Jo, të fol direkt me të është. Dia, dialog është shoku, domethënë mbi mbi 10 minuta të fol bashkë. Jo, jo, është të fol dialog është të bëjsh tash me, me Big Bass. E që më ka që u zotit ja ti kofshin falë. Jem konë të prej barin edhe rastësisht veç jam nalë. Për asnjë 10 cm, jo 10 cm, shumë jam 5 cm kom pas me prej në Bretkoc. Bretkoc? Edhe disa e madhe i shkon. E pasha zotën atë. O zotin mas, më thash që do, thash do thoshe që Jo, shtu jo. kap komën, që shtu kap krahun, ku di unë zot mo, zot na Po fal. nga mërë është gjyna edhe ato po. Po Bash gjyna që shumë mo, nali është po ti e zotin bëre moment. sikur Na, na tromakse. Po nga, Thash, unë që po të unë e bëj ndodhte? tragjedi. A po kupton? Një diçka që ka ndodhur shumë e thjeshtë, unë e bëj tragjedi. Mirë që e di. Po, po, është aftësi, Po që aftësi? aftësi. Aman, o yllit keqen e. Le më më s'ja fot këtë. Kjo hynë ma shumë të paftësie. A? Jo, aftësi është. Hynë më shumë, anon më shumë. No, aftësi, a dim pse është aftësi? Opa. Aftësi është se për shembull ti një gjë shumë thjesht që ka ndodhur e bën shumë interesante për shembull, nuk është pa aftësi. Si mbas te duket interesant. Normal, gjithmonë si mbas meje. Se dëgjuesi për shembull varet si e merr. Po, normal, po unë e them mbas meje është shumë Unë kam vure për interesante. shembull si ty, si si Erandi. Në prime gjithmonë jo jo pusin fjalë për gjysmë. Që që Do thonë, jo japin fjalën, folni, folni, sa folni, pastaj okay, në rregull e mora vesh, na kupton. Ty ta kam sepse po disa herë, mundoni- unë nuk zgati shumë. Ha? Unë nuk zgati vetë shumë. Shumë herë. Okej, Ylli thotë e kuptoj. Okej, Erandi e kuptova. Pse? Pse ty s'ta thona? No, se. Ti sa herë ta thonë. Mirë. Për zotin e madh. Da, po. unë unë për ma shkurt se flas unë s'flet kush. A, Për ma shkurt. je shumë gabim. As si si bi ka kina, as gjë. Një, No, 3, je shumë gabim. 5. Ester fol, Ester ti. E zgat shumë, seriozisht e Jo, kam. Se fut kohë. A, për zotin, po. Për ma shkurt dabu si bi unë ba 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 ba. Për besë, jo. Po qërë më varet tash, që se cili menon për veten e vet, po më O varet ylli, a që jetë punon persona ajo tjerë. aty? Ka kështu? E, jo. Asnjëra. Se? Nuk ka asnjëra këshyre se s'ka mo. Me qa punojnë ato? Atë janë me Ato kar- me me kështu benzin me- punojnë, me po s'ka azot. karburant. Punojnë me azot. Karburant s'ka. Me vërtet? Shko këqyre që e merr edhe Andueli nuk ka, unë s'kom punu dje me to. Ma ma cit shumë. Hajde mërë, që ka të ndodhë? Nice. Hasë. Oh shit. Pse më pyete për plevizën? Në gjysma ime në këtë jetë Shka që kam Nëse... Si është bërë këtu si fushat e golfit Në shkruaj Spaska. Ua, sa mashtrus është kjo është plot, ore. Të me nez. Po, kjo është plot, ore. Kjo është plot, ore. E kanë qi, ajo ka karburant tjetër, i kanë që pat burroni. Nuk punon ajo. Për që të arsye nuk u dhez asnjëherë mo. Ester! Ester! O e prish, Ester edhe ma shumë se karburant gabim i kanë qitë. Jepi me fort nez, e bam. Qa karburanti gabim, Rregull, mor? ngo këto, në vend benzinit i kanë qitë naft. Ngo Anduelin, s'ka lidhje. Ta provojmë, më, ta provojmë. Provone. Nez. A shumë. Shkujnë janë ka dujnë me provu ato që i kanë qitë. Merë. O mashtrus dreqi se të dyja janë plot. O mashtrus. Per tjetrën. A pret kjo? Ha. Pse u fik? Mos e lësho këtë, jo. Mos e lësho këtë, o Ester, kjo është gazi. Nëse ti e lësho këtë, moje këtë kur të ndezësh. Jemi tani. Fort. Kjo është gazi, mos e lësho atë. E po, a pret kjo? Kjo s'po pret gjë. A? O mashtrus, o s'ku dreqi. O Ylli, po kjo s'po pret gjë. E po çka? Është i prem. E po çka? Është i prem aty, e preu dje. Shaka, a ka në i shaka? Andrea! O, po kjo qenka plot, mo. Prandaj s'e bën. Se është plot, s'ka më ku shkon bari. Uhu! O Andrea! Andrea! Erdha! Akaj! Erdha, dal ta fik. Okej.